Aktori i humorit Julian Deda e ka ndarë shpesh me ndjekësit e tij dhimbjen dhe përjetimin që i shkaktoi humbja e teatrit Zef Deda. Me anë të postimeve në rrjetet sociale, por edhe të rrëfimeve gjatë kohës që ishte pjesë e Big Brother VIP Albania 3, Juli ka shprehur admirimin, por edhe mungesën për teatrin. E së fundmi ai ka postuar një video në profilin e tij të Instagramit, ku ka ndarë performancën e fundit publike të Zef Dedës. Vetëm Zoti e di sa më ka marrë malli për ty babush, për mua je më i miri, ka shkruar ai krahas videos së postuar.